Do e nisim rikthim në memorie me një ngjarje të shënuar në vitin 1816, ku për herë të parë në Rom, shfaqet opera e famshme e Rosinit e titulluar Berberi i Seviljes. Në fakt, një ngjarje pazakont ndodhi për teatrin operistik italiano atë kohë. Shfaqja dështoi plotësisht, audienca u ngrit në këmbë dhe njerëzit filluan të talleshin. Në fakt, sot Berberi i Seviljes konsiderohet si një nga kryeveprat e operës komike, e cila është vënë edhe në skenën shqiptare në teatrin kombëtar të operës dhe baletit. Në shkurt të vitit 1872 është përuruar një nga muzet më të njohur në botë. Bëhet fjalë për Muzeun Metropolitan të Artit në New York. Që nga fillimi i shekullit 20, në këtë muzeum, të famshëm sigurisht, gjendet i ekspozuar edhe i ashtu quajturi Thesari i Vrapit, me relike të ndryshme, enë, varse, zbukurime të gdhendura në fildisht, arë e argjënd, nga mesjeta hershme të zbuluara në fshatin Vrap, afër Tiranës. Disa studiues kanë sugjeruar se objektet ishin pjesë një thesari që i përkiste një udhëheqësi avar. Të tjerë spekulojnë se ato janë punime nga artizan vendas, pra shqiptar, mbetje vatrash për shkrirje e punime metali janë zbuluar në atë zonë. Thesari i Vrapit ka qenë pjesë e koleksionit të bankierit të njohur amerikan John Pierpont Morgan, dhe thuhet se ai e kishte bler atë nga një diplomat austro-hungarez që kishte shërbyer në rajon. Në këtë datë, protestues të shumt në Tiranë rrëzojnë shtatoren e diktatorit Enver Hoxha. Ngjarja ndodhi mes një gjendje të tensionuar politike, studentët ishin hedhur në grevë urie, kërkonin heqjen e emrit të Enver Hoxhës nga universiteti i tyre. Greva u mbështet nga mira e qytetarë Tiranës e nga i gjithë vendi. Rrëzimi i simboleve të diktaturës kishte filluar shumë herët. Në Shkodër banorët kishin shkatëruar monumentin e Stalinit dhe me veprimet e tyre frymëzuan njerëz në qytetet e tjera. Protestat kulmuan më 20 shkurt ku mira student e qytetarë të Tiranës u nisën nga qyteti studenti drejt sheshit Skënderbej. Pas disa përleshjeve me policinë, protestuesit mboritën në shesh dhe me thirrjeve poshtë diktatori, e duam Shqipërinë si Evropa. Rrëzuan shtatorën prej bronzi të diktatorit, pastaj e goditën me shkelma, e shan, qan, qëlluan, pështyn e të tjerë, mbi të, e lidhen e tërhoqën zvarë, si kur të ishte gjallë dhe andan kokon nga trupi. Televizioni shtetror, i vetmi stacion televiziv i vendit, e paraqiti të plot rënjen e bustit Enver Hoxhës. Shqiptarët në mbarë vendin e panë në ekranat të shëndodhin në Tiranë në krye qytet dhe filluan të besojnë se fundi i diktaturës vërtet kishte ardhur. Sa po përmëndet emri Luiç Gurakuqi, sigurisht të gjithve na vjen ndërmend kjo figur historike për të cilën kemi ledzuar e mësuar në shkollë. Më 20 shkur të vitit 1879, lindi në Shkodër Luiç Gurakuqi. Shqiptari vlefshëm, do të thoshte atë gjergjfishta. Pioner i qytetrimit, mendonte peshkop Fanoli. Mishnoj, madhnoj, përjetoj urtin, bes e burit shqiptar, simboli bashkimit kombëtar, idealisti shkëlqyeshëm në vorfni, kështu shkruante Padër Anton Harapi. Nga këto cilësime, del se Luiç Gurakuqi ishte rilindas, dietar i gjerë me njohuri në shumë fusha njëherësh, hartues,
nënshkrues I deklaratës së pavarësisë së Shqipërisë, ishte poet, pedagog, tekstolog, gjuhëtar, diplomat, deputet, ekonomist, I gjendur në të gjitha ngjarjet më kulmore të jetës së shqiptarëve në çrekun e parë të shekullit të 20 dhe ishte tepër aktiv në rolin udhëheqës. Pas revolucionit të vitit 1924, Luigi Gurakuqi, si shumë pjesëtar të qeverisë së Fannolit, ikën nga vendi. Për qeverinë e re, kjo ishte periudhë spastrimesh me larje hesapesh. Në 2 mars, ndërsa po hynte në një kafene në barit të Italisë, Luigi Gurakuqi qëllohet me armë dhe vritet nga një I afërm I ti I quajtur Balkion Stamolla. Në vitin 1923, ka lindur Haxhi Dalipi, etnomuzikolog shqiptar. Pas diplomimit pran Institutit të Lartë të Arteve në Tiranë për kompozicion dhe dirigjim, për vite më radhë drejtoi ansamblin Laboria në Vlorë, duke e bërë atë një nga ansamblet më të mira të vendit. Në vitin 1988, Haxhi Dalipi krijoi orkestrën simfonike dhe filharmoninë e qytetit. Punoi si dirigjent kori në Vlorë, si pedagog në Akademinë e Arteve dhe orkestrën e radio-televizionit shqiptar. Haxhi Dalipi ka dhënë kontributin e vet në etnomuzikologjinë shqiptare, ka krijuar dhe riorkestruar shumë këngë valle popullore shqiptare nga të gjitha trevat e Shqipërisë, që nga Kosova, Tropoja, Shqipëria e Mesme e Laboria, duke I sjell rifreskuar për publikun shqiptar. Ka shkruar shumë romanca, balada, rapsodi e opereta për fëmijë. Haxhi Dalipi mbante titullin Artist I Merituar. Në vitin 1967 ka lindur këngëtari amerikan Kurt Cobain. Kaloi një fëmijëri të qeshur e të lumtur deri në moshën 7 vjeçare ku më pas gjendja e tij u keqësua pas divorcit të prindërve. U largua nga qyteti ku jetonte familja për një jetë tjetër, në një tjetër qytet ku jetoi vetëm. Dhe shtëpia e tij u bë poshtë një ure. Me muzika filluar herët, por genialiteti I tij muzikor nuk u vlerësua. Në vitin 1986 u krijua grupi Nirvana, ku u bë pjesë edhe Kurt Cobain. Ata u bën të njohur në të gjithë botën për muzikën e tyre të bukur, duke arritur të shesin miliona kopje të albumeve të tyre. Por jeta e Cobain mori kthesë tjetër në vitet 90. Ai ju dorëzua plotësisht heroinës.